Mirëmbrëma të ndëruar shikues, është kjo magazina informative 21 Live News. Presidentja e Kosovës Atifete Jahjaga mbajti fjalimin e saj vjetor para deputetëve të Kuvendit të Kosovës. Tha se forcën e argumentit nuk mund ta zëvendësoj gazi lotësjellës, por as demokracinë nuk mund ta reduktoj në numra. Opozita nuk e pengoi fjalimin e saj, por lëshoi sallën kur presidentja mori fjalën. Deputetët opozitar u kthyen sërish më vonë. Ata duar troketën kur Jahjaga tha se ky është adresimi i saj i fundit para deputetëve të Kuvendit si presidente e Kosovës. Me të hyrë në salën e kuvendit për të bajtur fjalimin e saj vjetor, presidentja Atifete Jahjaga nuk pati mundësi të përshëndes deputetet opozitës, për shkak se ata në shenjë bojkoti u larguan nga ulset e tyre. Presidentja Jahjaga, sikur se asnjëherë më parë me tonë teta, ashpra e vlerësoi gjendjen aktuale politike në vend, duke vënë pas se shtetin e ka kapluar një krizë thellë politike dhe morale, një përplasje pa parë brenda klasës politike. Në këtë krizë, e cila ka hyrë në muajin e katërt, u sfidua rënd konsensusi bazik demokratik të cilin e vendosëm në themelin e shtetësisë së Kosovës dhe mbi të cilin ndërtuam legitimitetin ton shtetëror e ndërkombëtar. U sfidua rënd rendi dhe ligji. Qytetarët e Kosovës u shëndruan në spektator të një tensionimi të skajshëm, të një tronditje të thellë. Presidentja Jahjaga vuri në pa angazhimin e pareshtur të saj për të gjetur zgjidhje përmes dialogut, por kërkesa e saj çdo herë është refuzuar dhe e kushtëzuar. Ajo edhe në këtë fjalim bëri thirrje disa herë për dialog. Zgjidhja qëndron te një dialog i munguar se ku po shkon dhe ku po e qojmë këtë vend. Për të rivendosur një konsenzus se Kosova është më e rëndësishme se secili prej nesh. Është për keqardhje që diskursi ynë publik, në vend se t'i kontribon të krijimit të një atmosfere konstruktive, është ndruar në një garë patriotizmi me bërje gisht nda njëri tjetrit. E para e vendit e kritikoj ashpër edhe përdorimin e gazit lotësjellës në seanca, ndërsa në kontekst të sundimit të ligjit ajo nuk la pa përmendur edhe arratisin e ish-kryetarit të komunës së Kaqanikut, Gjabi Zharku. Mungesa këtij dialogu rrezikon të zhbëj parimin fundamental të jetës tonë politike, ta delegitimizoj vendimarrjen dhe ta bëj të pasuksesshme përpjekjen për të krijuar vend ku sundon ligji për të gjithë. Sikurse për kryetarin një komune që abuzon me detyrë zyrtare dhe pastaj për të ikur drejtësisë lejohet të arratiset nga vendi, ashtu edhe për deputetin që rrezikon jetën e të tjerëve. Ndërsa sa i përket dialogut me Serbinë, Jahjaga u shpreh se ai vazhdon të jetë i domosdoshëm dhe kushtëzon integrimin në BE. Rruga jonë drejt Bashkimit Evropian kushtëzohet edhe me dialogun për normalizimin e marrëdhënieve me Republikën e Serbisë. Sikur që pam se si Serbisë i kushtëzohet integrimi evropian me tërheqjen e plotë të strukturave të veta ilegale nga Kosova. Kreu i shtetit në këtë adresim nuk la pa përmendur dëshpërimin që kishte pasur kur kuptoi se për Kosovën sërish janë shtuar vonesa drejt procesit të liberalizimit të vizave. Ne kemi përmbushur kriteret e përcaktuar në udhërfysin për liberalizim të vizave. Përkundër faktit që kriteret dhe rekomandimet për Kosovën janë shtuar vazhdimisht. Megjithatë, konsideroj që vonesat tona në përmbushjen me kohë të kërkesave të Bashkimit Evropian, së paku edhe të një rekomandimit të vetëm teknik, i kanë dhënë hapësirë shërbimeve të ndryshme të Bashkimit Evropian, të vonojnë raportet dhe të vonojnë një vlerësim përfundimtar. Prioritet duhet i jepet zhvillimit ekonomik dhe po ashtu duhet e ndëpu në luftën ndaj korrupsionit, tha presidentja Jahjaga, por me tone më optimiste u shpreh për luftën ndaj terrorizmit. Përgjigjja jonë si institucione ka qenë menjëhershme dhe ka rezultuar e suksesshme. Këtë vit është shënuar një rënje drastike kosovarve që janë bashkangjitur rrjeteve terroriste falë sensibilizimit për këtë fenomen. Ky është fjalimi fundit vjetor në kuvendi presidentes Jahjaga për 5 vjet në krye të këtij institucioni. Në këtë kontekst, Jahjaga tha se për kohën sa ishte në krye të shtetit, mbetet privilegj dhe nderi më i madh për të.
Por si u vlerësua fjalimi i presidentës Jajaga në kuvend? Derisa deputet të partive në pushtet thonë se fjalimi i saj ishte shumë përmbajtësor, opozita thotë se Jajaga nuk përfaqëson unitetin e popullit. Si pas deputetve opozitar, ajo u ka shërbyer vazhdimisht partive në pushtet. Edhe sot kontrolli rrept nga sigurimi kuvendit për deputetet, gazetarët dhe përfaqësuesit e shoqërisë civile. Madje edhe kryetari kuvendit Kadri Veseli ju nënshtrua këtij kontrolli. Por deputetja e LDK-s Melihate Termkolli nuk do t'ju nënshtrohet këtyre kontrolleve. Ajo tha se sigurimi ka t'i kaluar çdo normë të kontrolleve. Në fakt edhe pas krejt këtyre kontrolleve, ju po shenjë vazhdimisht ka hudhjet gazit, ka gjithçka këtu, edhe thjesht kjo është më vesh një hipokrizi për të hipokrizis. Me të hyrë të gjithë deputetet në salë, pozit e opozit, para tyre u shfaq edhe presidentja e vendit Atifete Jahjaga për të mbajt fjalimin e saj vjetor, por partit opozitare leshuan ulset e tyre në shenjë bojkoti para se ajo të filloj fjalimit. Tri partit opozitare thanë se nuk deshen të dëgjojnë fjalimin e presidentes Jahjaga, pasi si pas tyre, ajo nuk është duke e përfaqësuar unitetin e popullit që i takon me kushtetut. Edhe në anën tjetër, as nuk është një institucion e cila po i përmbush kriteret e veta ose obligimet e veta kushtetuese, veçanërisht karshi i politikës jashme, përgjithësi cilën përfundimtare, pra fundamentale e ka presidentja. Edhe në këtë drejtim, presidentja Republikës Kosovës, si që është dëshmuar edhe më herët, po veçanërisht tashë, veçanërisht edhe në këtë fjalim të sotit, u pa qarë që përshëndrohet në një vegël të pushtetit. Harroj që është presidente e qytetarëve, presidente e këti vendi, harroj që vetë nuk bani asgjë për korrupsionin, themeloj një komision që sa për thonë dhe nuk u bë asnjë veprim, harroj që vendi jonë është ngrit çdo ditë, pra në çdo raport, kemi vetëm ngritje të nivelit të korrupsionit, krimit organizum. Pjesë ndërmuese fjalimit kaloi si zëdhënëse e qeverisë, përveç kritikave që i dha opozitës, asgjë diçka që meriton me dëgju nuk pat, për ndryshe është për mos shqetësuese për presidentën, edhe mbi 200 qytetarë nuk bojnë ndonjë lajm interesant për me përmand në parlament, e kon fjalën për peticionin e qytetarëve. Por ndryshe nga opozitare, deputeti i PDK-s Bekim Haxhiu ka vlerësim tjetër për fjalimin vjetor të presidentes Jahjaga. Po ishte përmbajtësor, ishte real, ishte fjalim i mirë që adresoj sfida cilat janë, problemet cilat janë reale, edhe në kuvend, edhe problemet edhe në zhvillimin ekonomik, edhe problemet cilat janë vërtet qytetare, e përzoj presidentin për fjalimin, një fjalim shumë përmbajtësor, shumë domethënës. Uroj që gjithë ata që dhe kanë dëgju prej politikanëve dhe qytetarëve, ta respektojnë edhe ti përmbajnë. Në fjalimin vjetor të presidentes ishin të pranishëm edhe përfaqësuesit ndërkombëtar. Ndërkaq seanca e fundit për këtë vit e Kuvendit të Kosovës u mbajt në sallën alternative. Deputetet e opozitës nuk u lejuan të hyjnë në këtë sallë. Deputetet e LDK-s Vjosa Osmani e Alma Lama lëshuan sallën pasi nuk u lejuan të marrin fjalën. Në këtë seancë u votuan antarët e bordit të Agjencisë Kosovare të Privatizimit. Pas 20 minutash do të vazhdojmë seancën e mbetur plenare të 14 dhjetorit. Kjo thirrje Veselit për vazhdim të seancës të lënë gjysmë të hënën, pas aktësuar se ku do mbaj, la për disa minuta opozitën në sallën e kuvendit. Megjithatë, seanca e fundit për këtë vit u mbajt në sallën alternative pa praninë e opozitës dhe pa gazglotësjellës. Jashtë rendit të ditës, ministri punëve të jashtme Thaçi mori fjalën për të akuzuar edhe një herë BE-n për vonesën për liberalizim të vizave, duke quajtur si provokim të rënd. Është një marrëzi që të shtyhet ky proces, qoftë edhe për disa ditë, e lërë më për disa javë. Sërish vuri në pa protestë ndaj vendimeve të BE-s për çështjen e vizave për kosovarët dhe nuk la pa përmendur rrezikun për dialogun me Serbinë dhe zbatimin e marrëveshjeve të arritura. Por kur Thaçi përmendi dialogun, ndërhyri deputetja LDK-s Vjosa Osmani. Mos shkon në dialog, nuk e zgjidhë mos më shkon në dialog. Jo, sot ti kishe shkuar, ke shkuar edhe ti.
Jo, është faqe s'ke qenë. Vjosës me thonë. Apo po rizikon gjitha proceset. Duke filluar edhe ai proces për normalizimin e marrëdhënien me shtetit Kosovës dhe Serbisë. Dikush mund të thotë se po pse keni shku? Po cila është përgjigja? Mos me zhvillu dialog? Qysh normalizohet marrëdhëniet pa zhvillu dialog? Nuk jemi vendi i parë, vendet e parë që kemi luftuar me njëra tjetrën. Osmani kërkoj fjallin ashtu si kurse deputetja Alma Lama, por as njërës nuk ju dha mundësia për të shprehur. Shefi grupit parlamentar të PDK-s dhe arsyet e ti që të mos vazhdojnë së debatuari. Qeshtja që ngriti zëvendës kryeministri, është që cimë dhe ngriti me shumë të drejt dhe në përfaqëson të gjithë dhe qeverin me sigurin marveshi me qeverin dhe nuk kem ne të ashtu me dollë gjithë cilëmi që prej të e ka tona, për unë në kërkoj që të procedojmë me rendin e ditës. Si shenjë revolte, deputetet Lama e Osmani lëshuan salën. Me 73 deputet në salën alternative u miratua pika vetë me rendit të ditës, emrimi 8 antarve të bordit të agjensisë kosovare të privatizimit. 64 votuan për, 4 kundër dhe 3 abstenuan. Petrit Gaxhi kryesues, Asime Mazreku antare, Hamdi Jaha antare, Ekseri Komuni antare, Ismail Jamruzi antare, Hazi Arifi antare, Ram Koçokiçi antare, Bajram Zeynullah antare. Krejt në fund, kur kuvendi mbylli punimet për këtë vit, krye parlamentari Veseli pati një kërkes nga organet e drejtësis për kolegët opozitar të arrestuar. Po përshëndesim organet e rrëtit edhe organet e drejtësis për kërkesa të tyre, edhe shpresoj se do të rikjerojnë prejnë kërkesa të tyre veçanërisht para kërkesa të tyre. Deputetët opozitar që nuk u lejuan të marrin pjesë në seancën e sot me të kuvendit, thanë se nuk kishin qëllim që sot të hedhin gaz lotësjellës, por të numronin dështimet e qeverisë së Kosovës. Pas përfundimit e seancës solemne me rastin e adresimit vjetor të presidentes Atifete Jahjaga, kryetari i kuvendit Kadri Veseli dhe deputetet e partive në pushtet vazhduan seancën e së hënës në sallën alternative, në të cilën nuk u lanë të marrin pjesë deputetet e opozitës. Disa deputet opozitar tentuan të shkojnë në sallën alternative, por sigurimi kuvendit u ambylli dyert në katin e parë të kuvendit. Po pse më shet çike der? Kush e ka mbyll derën? Për shkak kush e ka mbyll derën? Pas këtij presioni të deputetëve opozitar, shefi i sigurimit dha urdhër që të hapen dyert. Por sërish u bllokuan deputetet e opozitës. Deputetet opozitar kërkuan nga shefi i sigurimit vendimin me shkrim të kësaj ndalese, por ai tha se kanë urdhër që deputetet e opozitës të mos lejohen të hyjnë në sallën alternative. Deputetet opozitar këtë herë thanë se në mbledhjen e sotme nuk deshën të hedhin gaz, por patën për qëllim që pushtetit ja numrojnë dështimet. Jeni dëshmitar të një gjë të shëmtuar atë cilin ndodhë sot në kuvendin e Kosovës. Kryesia e kuvendit dhe pozita pa asnjë paralajmërim se deputetet e opozitës janë të përjashtuar, ekën u tërhoqën nga salla kryesore ku ishin edhe deputetet e opozitës dhe shkuan e mbajtën një mbledhje të shkurtër sa më thon ose një seancë plenore në sallën e improvisuar. Ne sot kemi dashur me debatu sepse është një fund vit e punës së kuvendit dhe kemi dashur me numru të gjitha këto të këqija që kanë ndodhur gjatë një viti qeverisje. Duke fillu prej mas pranimit në UNESCO, mas liberalizimit vizav, mas përmisimin e qëtëdëci, mas rritin e mirëqanis sociale të qytetarve, e shumë e shumë dështimet të tjera. Pra ndaj ne insistum që të shkuem kuvend, se sikur të gjithë deputet të tjerë, edhe ne jemi deputet, edhe ne jemi zgjedhur prej poplit. Kjo ishte seanca e fundit për sesionin vjeshtor të kuvendit të Kosovës, ndërsa opozita bërit e ditur se edhe në sesionin pranveror të kuvendit, do të vazhdojnë blokadën ndaj tij.
Shefi zyrës së Bashkimit Evropian në Kosovë, Samuel Zhboga, reagoi pas deklaratës së ministrit të jashtëm Hashim Thaçi, i cili paralajmëroi protesta para zyrës së Bashkimit Evropian në Prishtinë, nëse nuk do të jepet rekomandim pozitiv për liberalizim të vizave. Zhboga tha se kjo nuk është ide e mirë, duke shtuar se duhet pritur raportin final nga ana e Bashkimit Evropian rreth liberalizimit të vizave. Vazhdojmë me informacionet të tjera. Subjektet opozitare e lëvizjave të vendosja Alianca për Ardhmërinë e Kosovës dhe Nisma për Kosovën protestuan në Malishev, duke kundërshtuar marrëveshjet për asociacionin e komunave me shumicë serbe dhe atë për përcaktimin e vijës kufitare me Malin e Zi. Sheshja Demja Shari në Malishev ishte sot vendi i radhës, ku tri partit opozitare mbajtën protestën për të kundërshtuar dy marrëveshjet, asociacionin për komunat me shumicë serbe dhe demarkacionin me Malin e Zi. Kemi mbledhur këtu sot për të treguar të nderuarit Bac Aden, se Bac nuk është kry, sepse prap Bac Serbinë po dojnë me këthujnë Kosovë. Këta qytetarët Republikës po i thojnë Hashimit edhe Isës edhe njëherë, që këto projekte nuk kalojnë. Edhe lideri Aliancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, para qytetarëve të Malishevës, thas se ka kaluar koha, kur janë dhënë tokat e Kosovës për Ballkanin. Shqiptarët, kemi dhënë tokën të kaluën shumë për tjertë në Ballkan. Ballkani ndërtu mbi tokat tona. O përfundu kjo epokë, kjo periudhë kur është marrë për shqiptarëve me i rahatu tjertë. Duke ju drejtuar pjesëmarrësve që ishin mbledhur në sheshin Adem Jashari në Malishev, kryetari Nismës për Kosovën, Fatmir Limaj, edhe njëherë theksoi rrezikun që po i kanoset vendit me dy marrëveshjet. Kërkesat e opozites nuk janë kërkesa partijake. Kërkesat e opozites janë thirrje për të mbrojtur Republikën dhe mos me liu Serbinë edhe herë më kthim Kosovë. Sot nuk kanë. Nuk ka sot, nuk jemi situatë me thonë, a me ta me ne. Jo, sot gjithë bashkë kundër Serbijës dhe gjithë kundër atyre që dojnë me bru Serbijën Kosovë. Protesta e radhës e tri partive opozitare do të mbahet të shtunën në Prizren. Ndërkaq në Tetovu protestua kundër ndotjes së ajrit, protestuesit kërkuan largimin e liderit të BDI-s Ali Ahmetis dhe të ministrit të ekologjisë Nurhan Izairi. U paralajmërua për nesër protest masive. Mijëra qytetarë sot protestuan në rrugët e Tetovës, duke pllokuar tërësisht hyrjet e qytetit në shenjë proteste kundër ndotjes. Protestuesit sipas agjendës së planifikuar, në mesditë për disa minuta bllokuan të gjitha hyrjet kryesore të qytetit, atë që lidh Tetovën me Shkupin, me Gosivarin dhe magistralen Tetov-Jazhinc. Aktivistët e organizatës Nëna dhe Fëmia në fjalimin e tyre bën thirrje për mbylljen sa më të shpejtë të kombinatit të Jugohromit, si një nga ndotësit kryesor. Ndaj veçkëzaj, u kërkua dhe dorëheqje e ministrit të ambientit jetësor dhe planifikimit hapsinor, Nurhan Izairi. Iqbal Ferati, Preshova, nga kjo organizat theksoi se protesta ishe e qetë dhe përcolli mesazhin e duhur, që si që tha, për të ndërprerë helmimin e qytetarve të Tetovës. Qëllimi jonë është shumë i pastër, duam ajër për fëmijët tanë, duam ajër për ardhmërinë tonë, duam ajër për vetveten, sepse nuk mund të vazhdojmë të ngulfatemi në këtë qytet. Nuk dua fjala jonë të mbetet në rrjetet sociale, nuk dua të mbetet në për fotografi të portaleve të cilat do të ishin në ndonjë rimpuk. Ne deshëm të gjithë të centralizojmë në një vend dhe të tregojmë se kjo është Tetova që kërkon ajër të pastër. Protestuesit marshuan drejt sheshit të qytetit ku qëndruan më shumë se një orë, edhe ata shprehen revoltin e tyre duke kërkuar që të jepet fund ndotjes së ajrit. Nuk është rasti që edhe shpeshherë kemi pa parudha që kanë thënë gazna komora për shqiptarët. Kjo është gazna komora për shqiptarët. Me çdo kusht duhet të protestojnë, të mbillen çdo lokal, të mbillen gjithçka që kjo të marrë fund. Nuk janë mjaftueshme. Këto duan më tepër. Blokohet kretë qyteti. Unë mendoj këj popull duhet të vetëdijsohet. Ne duhet më t'i japim fund këtyre dukurive shkatëruse që e lanë popullin pa buk, pa roga, tash e lanë edhe pa ajer. Stop.
Organizatorët e protestës paralajmëruan edhe protesta të reja gjatë ditëve të ardhshme, por duke bllokuar institucionet kryesore përfshirë edhe komunën e Tetovës. Ndërkohë, për nesër në mesditë shtirën një protestë tjetër në organizimin e organizatës Eko Guerilla. Në Prishtinë, punëtorët e prokurorive dhe të gjykatave protestuan para Pallatit të Drejtësisë për kushtet të rënda të punës. Kryetari i gjykatës themelore Hamdi Ibrahimi thotë se nëse nuk zgjidhet ky problem, ata do ta ndërprejnë punën. Mbi 31 milion euro janë investuar në Pallatin e Drejtësisë, por nuk ofron kushte për punëtorët. Madje ky objekt po rrezikon edhe jetën e punëtorëve të tij. Përmes një proteste të organizuar nga punëtorët e prokurorive dhe gjykatave, ata thanë se vendi ku punojnë ka probleme teknike të punës dhe mungesa aerosjes. Ne kemi qenë të detyruar përfundimisht që të reagojmë këtë formë, sikurse që po shihni tash që është, për faktin se në Pallatin e Drejtësisë, në këtë objekt që është vërtet objekt impozant, nga dukja jashtme, jemi të konfrontuar me probleme të asaj natyre teknike në kuptimin e kushteve të punës. Ibrahimi tha se punëtorët janë në gjendje kritike dhe nëse nuk zgjidhet ky problem, atëherë siç tha ai, janë të detyruar që ta ndërprejnë punën. Jemi në një gjendje kritike që nëse nuk zgjidhen këto probleme, ne në një tarë në shumë të afërt do të jemi të detyruar që ta ndërprejnë punën tërësisht. Në këto rrethana, në këto kushte, në këtë pallat të drejtësisë, përfundimisht duhet ta dinë të gjithë se nuk punohet. Ndërsa kryetari sindikatës e judikaturës së Kosovës, Aslan Rusinovci, tha se që nga fillimi punës në këtë objekt, janë duke u përballur me problemet e njëjta. Ne kisha mja u thonë vetëm një tekst që ne kemi marrë një vlerësim prej institutit shëndetësori që li thët të kërkojnë nga investitori zyre e Komisionit Evropian, Ministria Drejtësisë, Ministria Administratës Publike, që të ndërmerë të gjitha masat e duhura për të mbrojtur shëndetin dhe jetën e njerëzve që janë duke shfrytzuar objektin. Punëtorët e prokurorive dhe gjykatave në Pallatin e Drejtësisë kërkuan që të bëhet sa më shpejt një zgjidhje për këtë, në të kundërtën thanë se do të ndërpresin punën. Grupi për studime politike dhe juridike vlerëson se që nga viti 2012 partitë politike parlamentare kanë dështuar me auditimin e financave të tyre. Me ndje këtë konferencë në versionin... 4 vjet që partitë politike të përfaqësuara në kuvendin e Kosovës dështojnë me auditimin e financave të tyre për shkak të mungesës së vullnetit të partive u thanë tryezën e diskutimit me temën burimet e fshehura të financimit të partive politike. Ne kemi tentuar që këto kritere të hynë në punë dhe të diskutohen nga komisioni që nga qershori i këtij viti. Është formuar një grup punues, megjithatë është bartur përgjithësia nga komisioni të sekretariatit dhe anës sjelltas dhe në fund fundit si rezultat mund të shihet që ekziston mungesa vullnetit politik për ta shtyer këtë procedurë përpara. Nga buxheti i Kosovës për partitë politike jepën në vit rreth 5 milion euro u vënë dukje në këtë tryezë diskutimi. Që prej vitit 2007 deri në 2014 financuesit e partive politike kanë marrë 442 tender ku kanë përfitu për afërsisht 220 milion euro. Në proces e dominon Partia Demokratike Kosovës, financus të saj kanë mbri me marë rrëth 160 milion euro. Partia e vendendosis, e cila është partia dytë, që kanë mbri me marë, në financus të saj kanë mbri me marë të ndira rrëth 60 milion euro. Tek Lidhja Demokratike Kosovës, e cila ka deklaru vetëm që financus të saj kanë marë vetëm 420 milion euro. Kjo pak është shqetësuese. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve i pranon të gjitha raportet e partive politike. Ose KQZ-ja i pranon të gjitha raportet e subjekteve politike. Veprimet tjera konkretisht KQZ-ja nuk ka çka konform ligjit, ato janë do thotë mi pranu edhe auditimet i ka dikush tjetër. Në këtë diskutim u tha se auditimi i financimit të partive politike është parakusht themelor për funksionimin demokratik të institucioneve dhe jetësimin e shtetit ligjor në Kosovë. Të
U përrua projekti rregullimi sekondar frekuencë fuqi Kosovë-Shqipëri. U tha se ky projekt modern energjetik hap perspektivë të bashkëpunimit mes Kosovës dhe Shqipërisë, ndërkaq autostrada energjetike me Shqipërinë pritet të përfundojë në pranverën e vitit të ardhshëm. Autostrada energjetike jo vetëm që do të përmirësoj sistemin energjisë Kosovës dhe Shqipërisë, por po ashtu do të krijoj një lidhje të veçantë në mes dy vendeve dhe në mes bashkimit evropian të kryeministri Kosovës Isa Mustafa. Linja e interkoneksionit 400 kV Kosovë-Shqipëri e konsideroj se është një mundësi me shumë përparësi për të dy vendet tona, duke u bazuar në diversitetin e resurseve elektrike që janë kompatibile për të arritur një nivel më i lartë i rendimentit të prodhimit të energjisë elektrike dhe të këmbimit të energjisë elektrike. Andaj edhe përfundimi kësaj linje konsideroj se është një sukses hyni për bashkët, i cili do të mundësoj optimizimin e këtyre dy sisteme në jo vetëm në ngritjen e sistemeve transmetuese, por edhe në ngritjen e besueshmërisë së ekonomisë dhe qytetarëve tanë për të furnizuar në mënyrë të rregullt me energji elektrike. Ministri i Zhvillimit Ekonomik Plerant Stavileci tha se ky projekt është një kapitull i ri në sektorin energjetik të vendit tonë. Të gjithë këtu e në veçanti partnerët tonë ndërkombëtar që kanë kontribuar edhe në realizimin e këtij projekti, e dinë që edhe proceset ndërkombëtare, proceset e integrimit në cilat ne marrim pjesë së bashku me Republikën e Shqipërisë, kanë për qëllim që të gjithë ne në një të ardhme të afërt të jemi pjesë e një tregu rajonal. Kryeshefi ekzekutiv në operatorin e sistemit transmisionit dhe tregut Mustaf Hasani tha se projekti është madhor për sistemin energjetik për Kosovën e Shqipërinë. Linja 400 kW që sot do e vejmë tension dhe projekti rregullimit sekondar me një kosht të kapitalit 33.5 milion janë projektet më të rëndësishme dhe nga më të mëdhat në pasluftës në Kosovë. Ndërtimi i kësaj linje interkonektuese të tensionit lartë 400 kW në Kosovë-Shqipëri do të ndikoj në ngritjen e kapaciteteve transmetuese ndërmjet dy vendeve. Zëvendës Ministri Energjetikës dhe Industrisë së Shqipërisë Ilir Beta tha se me linjën interkonektive ecin së bashku një hap përpara me sistemet energjetike për të qenë pjesë e bashkimit evropian. Në këtë mënyrë të ecim së bashku një hap përpara qeverive, sistemet energjetike për të qenë pjesë e bashkimit evropian dhe në të njëjtën kohë të paraprim në mënyrë ekonomike bashkimeve politike të të dy vendeve brenda hapësirës evropiane. Në të ardhme shpresojmë sa më të shpejt, e cila varet gjithmonë vetëm nga ne. Ky projekt modern energjetik hap perspektivë të jashtëzakonshme në bashkëpunim të drejtpërdrejt në mes të Shqipërisë dhe Kosovës, ndërsa projekti për autostradën energjetike me Shqipërinë pritet të përfundojë në pranverën e vitit të ardhshëm. Dogana e Kosovës gjatë këtij viti ka arritur të shënojë rekord të ri në grumbullimin e të hyrave. Ajo për herë të parë që nga themelimi realizoi mbi 900 milion euro. Në një komunikat të doganës së Kosovës thuhet se edhe përkundër ndryshimeve të politikave fiskale, të cilat kanë ulur taksat që mblidhen në kufi, dogana e Kosovës ka përmirësuar të hyrat përmes uljes së kontrabandimit dhe luftimit të evazionit fiskal. Edhe një projekt i USAID-it në mbështetje të bizneseve në Kosovë. Me këtë rast u theksua se synimi i USAID-it është fuqizimi i sektorit privat dhe ofrimi i mundësisë së krijimit të vendeve të punës. 65 ndërmarrës të rinj dhe bizneset ekzistuese përfshirë edhe ato të komuniteteve, pas përfundimit të trajnimit morën certifikata nga projekti i USAID-it, që është zbatuar nga qendra e përkrahjeve të bizneseve. Po certifikuar në 67 pjesëmarrës në trajnimet e avansuara për ndërmarrësi dhe trajnimet për shkatësi bazike të bizneset. Dhe normalisht po prezentojmë disa biznese që veç kanë nënshkru kontrata, biznesi, afarisë me zveti, dhe pritet që një numër i konsiderueshëm i tyre pas këtij takimi do t'i nënshkruajnë disa kontrata që nënkupton rritjen dhe zgjerimin e këtyre bizneseve. Fuqizimi i sektorit privat dhe ofrimi i kushteve për hapje të bizneseve është qëllimi kryesor i USAID-it, tha përfaqësuesja e USAID-it Perihane Ymeri. Njëra nga qëllimet kyçe të USAID-it në Kosovë
është fuqizimi i sektorit privat dhe ofrimi i mundësi së krijimit të vendeve të punës. Me që këto janë iniciativa që kanë rëndësi të madhe për zhvillimin e mëtejm të Kosovës, USAID-i në këtë mënyrë vazhdon të mbështet sektorin privat. Ndërsa Artan Avdiu nga CDF tha se kjo organizat do të vazhdojt për krah këtë sektor për mes granteve të ndryshme. Ne kemi përsinim këto biznese në për të komunat respektive të i dërgojmë në drejtimin e duhur duke nga shëtu departimin e tregun e gjithë Kosovës, ngritjen e kapacitetet, dizajnimin e produkteve tuaja, si dhe mundësimin e granteve apo financimin për nësë programet tonë. Pjesëmarrësit nga komuna Mitrovicës Veriore dhe nga komuna e Gjilanit thanë se ky trajnim do t'ju ndihmojë në zhvillimin e bizneseve të tyre. Uda Ekonomike e Kosovës nderoi me mirënjohje kompanin Elkos Group dhe pronarin e kësaj kompanie Ramiz Kelmendin. Kjo kompani ka rreth 3.000 të punësuar. Në 4 vjetët e ardhshëm planifikon investime rreth 154 milion euro. Oda Ekonomike e Kosovës vlerësoi se kompania Elkos Group e udhëhequr nga Ramiz Kelmendi e meriton mirënjohjen pasi që, siç u tha, ka dhënë kontribut në zhvillim ekonomik, për stabilitet social dhe për përmirësimin e imazhit të Kosovës. Unë nënbizua e dhëna se kompania Elkos Group ka rreth 3.000 të punësuar. Pse e kemi bërë këtë? Nuk ka të bëj me raportet individuale, nuk ka të bëj, do thot, me interes, po ka të bëj me vlera, dhe ato vlera janë këto. Një kompani e themeluar në vitin 1989, një kompani e cila për momentin punëson afër 3.000 vetë, një kompani që është shtrirë në Kosovë, në Maqedoni, në Malzi dhe në Shqipëri, një kompani e cila ka 20 qendra të tregtisë ETC, 7 pika distribuimi në Kosovë, 4 pika të distribuimit jashtë Kosovës, 400 makina lëvise në çdo ditë për distribuim, një kompani që e besoni apo jo, çdo muaj i ndan 1.100.000 euro për rroga për punëtorët. Një kompani e cila kontribut shtetit i dhuron çdo vit minimum 32 milion euro, një kompani e cila ka një çarkullim vjetor afër 600 milion euro. Pronari i kompanisë Elkos Group, Ramiz Kelmendi, bëri të ditur se në periudhën 2016-2020 planifikojnë investime rreth 154 milion euro. Ne kemi marrë takime me kredit bankat e Kosovës. Të gjitha bankat e Kosovës kanë shprehur një gatishmëri të jashtëzakonshme për me mbështetë Elkosin në ide të zhvillimit të vet, jo vetëm në tregti, por në prodhimtari të shumta. Pra, gjatë vitit 2016-2020, kemi planifiku me investu dikurat 154 milion euro. Dhe mund mi thonë që të gjitha kemi gjithë në bështetjen për 5 vjetë dhe gjitha bankët e Kosovës dhe ka veqen financimin maj madhë dhe maj kompletum nga të gjitha bankët. Kompania Elkos Group planifikon që deri në vitin 2020 të ketë më shumë se 4.000 të punësuar. E financën njonin, tjetin se financën, ne kemi arrit këte. Jemi tash me informacionet nga sporti, përfundoi vizita e krerëve të shoqatës evropiane të atletikës në Kosovë. Kryetari i kësaj shoqate, pra të shoqatës evropiane të atletikës, Sven Hansen, në një konferencë për medje premtoi bashkëpunim me Federatën e Atletikës së Kosovës. Në hapje të kësaj konference, kryetari i Federatës së Atletikës së Kosovës Halil Sulejmani tha se vizita e Sven Arne Hansen, si kryetar i shoqatës evropiane të atletikës dhe zëvendësit të tij Juan Gracia, është konfirmim për përkrahjen që ka federata jon nga instancat ndërkombëtare, në të cilat është pranuar së fundmi. Mëtej Sulejmani e rikapituloi vizitën e Arne Hansen gjatë këtyre ditëve në Kosovë. Unë them se jam shumë i kënaqur në emër të Federatës Atletike të Kosovës dhe timin që prezenca e tyre gjatë shpallës sportistit plus të vitit 2015 ka bërë që Federata Atletike e Kosovës të nifet dhe të tregoj se është vërtet mbretëreshë e sporteve dhe kështu ne së bashku kemi biseduar në Ministrinë për Sport të Kosovës, Komiteti Olimpik i Kosovës, Federatën Shkollore të Sporteve
Gjithashtu ishim edhe në Prizren, ku morëm pjesë në një ekspozit të përgatitur nga klubi atletik Prizreni Prizren. Në anën tjetër, Hansen tha se për të kjo ishte një nga vizitat më të rëndësishme prej se e mban postin e të pare të atletikës europiane dhe premtoi se shoqata që ai udhëheq do ta përkra atletikën e Kosovës. Mirë po, ne nuk kemi pasur vetëm fest, por po ashtu edhe takime frytëzënëse në të cilat kemi diskutuar shumë çështje për të ardhmen e Federatës e Kosovës dhe të ardhmen e atletikës në përgjithësi. Ne tashmë kemi kuptuar se çfarë kërkon Federata e Atletikës së Kosovës dhe do të provojmë që me mundësitë tona të ndihmojmë në realizimin e objektivave të tyre. Përndryshe, vizita e Sven Arne Hansen dhe zëvendësit të tij Juan Gracia vije vetëm pak kohë pas pranimit të plotë të Federatës së Atletikës së Kosovës në Konfederatën Evropiane dhe Federatën Ndërkombëtare të këtij sporti. Jemi tash me informacionet nga kultura, për këtë në studio kemi kolegën ton, Edon Podvorica. Edona, çka ka veçuar për sot redaksia kulturës? Besiona, lidhja e shqiptarëve të Kosovës sot ka mbajtur takimin letrar Esat Mekuli. Sesioni letrar kësaj radhe i është kushtuar shqiptarit Arbresh Jozef Rela, ndërkaq kryesia e lidhjes së shqiptarëve të Kosovës në mënyrë unanime ka vendosur që Laureat të çmimit vjetor për krimtarit përgjithshme letrare Esat Mekuli si vjet të jetë Adem Demaci. Lidhja e shkrimtarëve të Kosovës ka mbajtur sot takimin e përvitshëm letrar Esat Mekuli. Ky takim nisi me një minutë heshtje për, siç tha kryetarja e lidhjes së shkrimtarëve Flora Brovina, nderimin e shkrimtarëve të ndjerë duke e theksuar akademikun shqiptar Jorgo Bulo. Në praninë e një audiencë që mbushi amfiteatrin e Bibliotekës Kombëtare, sesioni letrar i këtij takimi u kushtua krijimtarisë letrare të Josip Relës. Për biografinë e kësaj figure të letërsisë arbneshe, foli profesori Isak Shema. Ai ndër të tjera theksoi se veprimtaria e Relës në ditët e sotme po ringjall identitetin arbnesh në zart të Kroacisë. Në atë kohë, në shkollën normale të arbneshit, nxënësit e këti lokaliteti patën rastin të mësojnë në shkollë gjuhën Shqipe si gjuhë të mësimit. Për Relën folën profesor Nebi Islami, profesor Hamid Gjaferi e Agron Gërguri, por profesori Besim Regjaj në komtesën e ti vuri në pa aktualitetin e dramaturgjisë Josip Relës. Para se të konstatojmë, posaçërisht në tragedi nita, çështën në ngjashmërive të konteksteve socio-historike të realiteteve të projektuara në dramaturgjinë e Relës, me kontekstet tona aktuale socio-historike, besoj se duhet përqendruar edhe në një strukturë artistike e cila jo vetëm i integron në vete, por edhe i artikulon fushat tipike, tematike, motivore dhe ide filozofike të tragedisë nita, dhe kjo strukturë është ajo struktura e personazhit. Në punimet të mbrëmjes së Akademisë Letrare Esat Mekuli, lidhja e shkrimtarëve të Kosovës nderoi me çmimin Esat Mekuli për veprimtaritë të përgjithshme letrare, shkrimtarin dhe veprimtarin e Qirqës Kombëtare Adem Demaci. Shikues të nderuar, ju falenderojmë për vëmendjen tuaj. Vazhdoni të qëndroni edhe më tutje me programin e Radio Televizionit 21. Ju pafshim.